Jemi me video në radhës për sa i përket pjesës së psikologjisë dhe po shkojmë drejt fundit të pjesës së psikologjisë, trajtimit të temave të ndryshme dhe jemi me një video ku do flasim rreth mindset of a trader, pra mindset i një tregtari. Besoj që është videoja më informative që unë mund të bëj në një projekt, kështu që besoj që ta ndiqni me vëmendje deri në fund. Për sa i përket mindset, nuk është për sa i përket forexit, nuk është thjesht ti jesh një tregtar që gjen një strategji edhe performon me atë strategji duke ekzekutuar trade edhe duke bërë domethënë diçka diçka si themi mekanike. Por gjithashtu është që duhet të zhvillojmë një mentalitet fituesi. Përveç se pjesës pra balancimin midis tregtarëve të suksesshëm dhe tregtarëve që vetëm humbasin, pra 95 me 5%, nuk i ndajnë vetëm strategjia, nuk i ndajnë vetëm si të themi pjesa e lakmisë edhe problemeve të tjera, por i ndan dhe pjesa e mindset. Çfarë ti mendon, çfarë ti tërheq në mendje, çfarë ti kërkon nga vetja, çfarë ti planifikon. Pra nuk e ndan, ka shumë raste që nuk e ndan strategjia. Nuk do me thënë se tregtarët që fitojnë janë të zgjuar, mund të ketë dhe ata që nuk fitojnë mund të jenë të zgjuar, pra nuk është se është e prerë me thikë, dhe nuk është se tregtarët që fitojnë bëjnë analiza më të mira se tregtarët që nuk fitojnë. Pra, ka raste që çfarë ndan tregtarët është dhe pjesa e mentalitetit, psikologjisë që i bën i formon ata dhe që çfarë ata tërheqin, çfarë mendime kanë. Qofse ti ke mendim që nuk do kesh sukses në Forex, nuk do e kesh suksesin në Forex. Ti thjesht me mendimin, thjesht që aty dorëzohesh, që te mendimi. Ata që e kërkojnë, ata që e mendojnë se do bëhen të suksesshëm, ata punojnë për të bërë suksesshëm dhe e arrin suksesin e tyre. Pra, për sa i përket marketit dhe tregtimit në market, duhet i kemi përveç se këto gjërat mekanike që i kemi shpjeguar, duhet të kemi edhe pjesën e ndjesisë dhe besimit në vete. Në qoftë se do jemi negativ, në qoftë se do i japim vetes një impakt negativ në tregtim, normal që nuk është se do nxjerrim gjë. Kam pasur raste për shembull që në momentin që vjen një tregti, jam i pasigurt dhe thjesht mendoj se do shkoj minus. Pra, dhe të gjitha tregtit që kam menduar kështu kanë shkuar. Kanë shkuar keq. Që të kemi një karakteristikë të një winning trader, pra një traderi me mentalitet fitues, një traderi fitimtar, duhet të kemi edhe pak vetbesim. Nuk po them vetbesim që as të tepruar, po dhe mos besosh veten është keq. Pra mundoheni të balansoni, duhet të punoni aq me veten sa të mësoheni, të keni aftësi që të balansoni vetbesimin, as shumë, as pak. Në qoftë se ne do kishim vetbesim në shumë, ne thjesht do vendosnim një tregti për shembull, aq se kjo tregti do shkojë siç them unë. Jo, nuk shkon tregtia siç thua ti. Tregtia shkon se si do shkojë marketi. Pra, thjesht do ishim shumë arrogant, do ishim shumë egoist dhe normal që përballë një marketi që është marketi më i madh sot për sot, nuk ne jemi thjesht disa si ta them, disa gjallësa shumë të vogla. Por që edhe mos besosh në vete, që në momentin që ti vendos një tregti të thuash do më dali keq, ose që në momentin që ti merr një challenge për shembull, thua që nuk e kaloj dot,
që aty t'i apret krahët vetes. Pra, është mos besimi në vete, po ashtu është i njëjtë si vetbesimi i tepërt. Mundohuni që ti balanconi. Disa pika ose karakteristika që unë mund të dalloj te një winning trader, fillimisht ata që si themi janë të suksesshëm dhe janë tregtar fitues, mendojnë si fitues, kanë një karakteristikë që fillimisht janë, do me thënë, janë ndihen mirë me riskun që marrin. Pra që në momentin që ti ndihesh mirë me riskun që merr, që në atë moment ti nuk je indikuar nga ndjenja që vijnë nga risku i tepërt. Pra këta tregtar thjesht kanë tolerancë të vogël risku, nuk ja lejojnë vetes humbje të mëdha, nuk i presin fitimet që po shkojnë, do me thënë. Pra thjesht që në momentin që ti vendos një tregti shumë me risk, që në atë moment do futet lakmia. Në qoftë se shkon fitim, o do e se shumë fitim. Në qoftë se shkon në humbje, do dal ka qumbje, do kesh frikë etj. Etj. Pra që këtu ndahet pjesa e fituesit. Një tjetër karakteristikë që mund të them është që tregtarët fitues thjesht mundet që të jenë, do me thënë, shumë të ndryshëm në rastet veçanta. Pra, ndryshojnë si që ndryshon marketi, si që ndryshojnë kushtet e marketit. Nuk mund të instalosh në tru një setup për një çift dhe mos të ndryshosh setupin për atë çift. Në qovë se ti mendoje në fillim për një çift që do shkoj sell, po ajo ndryshon atë si themi strukturë dhe është përbaj, mos ju ngulmo sellit. Pra ndryshon si që ndryshon marketi. Po ashtu një tjetër karakteristikë që është shumë e rëndësishme është disiplina, ne kemi shpjeguar disiplinën. Një tjetër karakteristikë është që nuk kanë ndjesi në fitimin e një tregtie, nuk kanë ndjesi në një humbje të një tregtie. Pra duke ditur që ti në këtë fushë do kesh dhe humbje dhe fitime, pse do gëzohesh kur fiton një tregti? Do gëzohesh sot, do mërzitesh nesër, sepse do dalësh minus. E njëjta gjë, pse duhet të mërzitesh kur humb një tregti? Mërzitesh sot, gëzohesh nesër me një tregti që mund të dalë fitim. Pra, duhet t'i kontrolloni emocionet, siç nuk ka marketi emocione, ashtu nuk duhet t'keni dhe ju. Pra, si fitim, si humbje, thjesht është çështje procesi, thjesht është çështje probabiliteti, se gëzohesh ti apo se mërzitesh ti, nuk i intereson asnjë njeriu, nuk i intereson marketi. Ke të bësh me marketin. Marketi nuk është njeri, nuk preket as nga gëzimi yt, as nga mërzia jote. Pra që ta bëjmë të qartë këtë. Diçka tjetër që është shumë e rëndësishme dhe kemi shpjeguar 100 herë dhe duket sikur unë përsëris veten, duhet të ketë një menaxhim risku dhe menaxhim paraje strikt. Pra kur e vendos në plan si do menaxhosh riskun dhe si do menaxhosh lekët, duhet të jetë strikt. E kemi thënë 100 herë. Pra, bëheni pak, si të themi, vath në vesh këtë. Në qoftë se keni këtë, po bëheni kumar. Jeni duke luajtur kumar. Pra, e kam thënë 200 milioner. Gjithashtu, duhet të kuptoni që si që vetë mund të jetë për shembull një lëvizje buy në një chart, në një pair që ka ato ups and downs, pra higher low. Duhet ata që kanë një winning mindset e mendojnë kështu. Pra që në momentin që unë mund të kem një rritje në përqindje shumë të madhe, zem shkojmë 20%,
në rritje në përqindje, 20% plus, unë nuk mërzitem në qofë se shkoj 10% minus. Po them, duke trajtuar si që kam trajtuar që kam dalë 20% plus, në qofë se shkoj minus 10% si që kam trajtuar kur kam shkuar plus, nuk mërzitem. Pse? Ashtu si dhe vetë marketi, shkon baj e zem 200 pips, shkon sell 100 pips, ama shkon baj 200 pips më pas. Pra është një trend rritje. Duhet të përshtateni me këtë lloj si themi ndjesie të ups and downs. Ti mund shkosh 20% fitim, mund shkosh 10% minus, shkon 20% fitim përsëri. Atëherë ti je 30% fitim. Çfarë rëndësie kishte për ty ai 10% që minus? Në qoftë se dobimin prej atij 10% që minus asoj gjendje të keqe dhe gjithë emocioneve të këqija, do shkonim jo 20% minus, po do kishim fikur balancën. Po duke menduar si mentalitet ups and down, pra një si marketi higher high, higher low, vazhdon trendi për baj, një duhet ta kemi dhe procesin në Forex trading. Disa për shembull, disa praktika që mund të bëjnë ata që mendojnë si fitues dhe bëhen fitues, thjesht ata që e duan këtë punë dhe e duan si profesion, mundet të bëjnë të shohin veten, të shohin shumë herë tregtit që kanë vendosur dhe t'i bëjnë backteste. Pra, si themi, të regjistrosh të gjitha tregtit, t'i bësh një review, të shohësh se ku ke bërë gabim, të bësh backtest përsëri, sepse marketi ndryshon, kushtet e marketi ndryshojnë, siç funksionon strategjia jote tani, nuk do të funksionojë në 4 muajt. Pra, kjo çështje është zhvillimi. Që në momentin që bën backtest, e shikon që diçka nuk shkon dhe e përmirëson. Pra, zhvillim, zhvillim, zhvillim. Diçka tjetër që e praktikojnë është që nuk janë egoist. E shohin marketin si themi si një gjë objektive. Nuk mund të nuk ndryshe nuk ke si ta marrësh marketin. Marketi si thash nuk është njerëj. Nuk mund të tregosh ego me marketin. Me marketin mund të tregoje ego në qoftë se do isha edhe ti market. Do ishe pa shumë i fortë sa ai market. Po që të thot një tek person aty që unë bëj këtë, unë bëj atë, unë e di që do shkoj sell, unë e di që do shkoj buy, unë jam i sigurt e baba e kingu e s'ka baba as king as nona me këtë gjë. Këtu je thjesht një plesht i vogël, si mund ta them ndryshe. Gjithashtu dhe diçka tjetër është mos hezitimi, pra që në momentin që ti shikon diçka një tregti të mirë që ty të përshtatet me ato pikat që ke vendosur vetes, thjesht nuk hezitone e vendos duke menaxhuar riskun dhe thjesht nuk ke frikën që në fillim. Nuk e vendos të se a kjo mund të shkoj kështu, jo mund të shkoj ashtu. Vendose, në qofë se ty t'jep konfluenca që ti kete strategjia jote, vendose. Pra, këto ishin pikat kryesore të menduarit si fitues dhe për sa i përket winning mindset, pra një mentalitet i fitues të një tregtari.